Në të njëjtën kohë me stërvitjen më të madhe ushtarake të NATO-s, zhvilloi një stërvitje ushtarake në luftë të Pukës edhe grup batalioni këmbësorisë së lehtë i forcave të armatosura. Stërvitjen mbrojtja e qëndrueshme e ndoqi nga afër edhe presidenti Bajram Begaj, i cili tha se kjo njësi e certifikuar nga NATO konsiderohet si force gatshme për dislokim dhe operim në ndërveprim të plot me aleatët tanë, duke shtuar se ushtarët shqiptar i dha NATO-s mesazhin se e ka të mbrojtur krahun e saj juglindor. Është me rëndësi që edhe forcat tona të armatosura të jenë në lartësinë e sfidave të kohës. Jo shumë larg nga këtu, prej dy vitesh, vijon agresioni i palishëm rus ndaj Ukrainës, edhe rajoni ynë, Ballkani Perëndimor, i cili ka vuetur nga historia e konflikteve dhe përplasjeve, ka një situatë sigurie të brishtë. Aktor me ambicie gjeopolitike, kundër vlerave euroatlantike, mund të shfrytëzojnë dobësit dhe aleancat ideologjike apo etnike në rajon për të hapur vatra të reja konflikti. Prej më shumë se një viti, siguria në veri të Republikës së Kosovës është cenuar disa herë. Shqipëria qëndron gjithnjë krah Kosovës në rrugtimin e saj si shteti më i ri i Evropës. Ne e bëjmë këtë jo thjesht se jemi dy shtete të një kombi, vëllezër të një gjaku, por sepse mbështetja për Kosovën është mbështetje për sigurinë, paqen dhe të ardhmen në rajon. Në këtë kontekst, tha presidenti, kjo stërvitje merr një tjetër kuptim dhe rëndësi. Roli juaj për Shqipërinë dhe shqiptarën është jo vetëm jetik, por edhe strategjik. Shqipëria ka qenë dhe mbetet euroatlantike në frymë dhe në veprim. Si popull historikisht paqëdashës, orientimi ynë është paqja dhe siguria. Begaj nënvizoi ndër të tjera se do të ndërmerrte çdo iniciativë në drejtim të mbështetjes së sigurimit të mirëqenies të personelit të forcave të armatosura.